lá vinha dia nesse dia do décimo tu. Andei na dona Chico e perdia. Eu te verria. Te verria, bem saí, mas nem só de décimo. Cá de quichão. É um chumbo que puto. Não morria no outro cama. Problema de tensioni, aritmia, dridhje trupi, mbase trupi është dhe pak i hidratuar nga marrja e ujit me sheqer, por kazu e këtyre naftëtarëve shumë e qartë, nuk të rigjen, nga rifillimi punës dhe lekët për të mbetura. Ndoshta do të ishte mirë që të tjerë naftëtarë të shkonin në këtë grevë, pasi pak a shumë të gjithë janë të smurë dhe Për momentin gjendja është e rënduar, por janë të vendosur që pazvendësuar. Përderisa që është një kaos që ka kaluar në ekstrem, do të thotë që mbështetja duam, sensibilizim duam, këta janë të vendosur për mos ndërruar. ka pasur ndonjë reagim? Deri tani në këtë moment asnjë reagimi nga instancat, duke filluar nga Zoti Kryeministër edhe linja poshtë, absolutisht asnjë lloj reagimi. Shumë të zhgënjur. Faleminderit.